është. Të nderuar qytetar, natyrisht ne sot kemi përgatitur nga një fjalim të shkurtur në rastin e këtij në protesta, po besoj që vetë pjesëmarrja juaj, mënyra e protestimit deri tani ka folë më shumë se çdo fjalim tjetër që ne mund të flasim. Prandaj shfrytëzoj që t'ju falenderoj gjithë atyre qytetarëve që sot kanë qenë në Prishtinë dhe mënyrë qytetëruar e civilizuese ngrihen zërin e pakënaqësive për cilat gjatë gjithë marshutës në mënyrë simbolike u shfaqen. Përkundër dhunës, fjales dhe fjalimeve kërcënuese në vetvete me dhunë nga pushtetarët, sot qytetarët e Kosovës treguan se këta janë shteti e ata janë pushteti dhe se pushtetin tentojnë me majt me dhunë dhe kujtojnë që dhe qytetarët janë të dhunëshëm. Ne sot e shmuam të kundërtën. Dhuna dhe kërcënimi e friga është mrena këtyre institucioneve. Ata po dhënojnë për ditë shtetin e Kosovës. Ata po paksojnë për ditë teritorin e Kosovës. Ata po e shmangin, po e tkurrin sovranitetin e vendit tonë. Prandaj sot jemi bashkuar, të gjithë, punëtorët e pambrojtur, buqit e anashkaluar, të rinjët e zhgënyer, pensionerët e harruar, intelektualet që dinjiteti i tyre po në përkëmbet dhe po lëshojnë vendin e tyre, kemi bashkuar zërin e organizuar për t'i thënë stop se keqëqëndrimje dhe për t'i thënë stop kapjes së shtetit. Ne ftojmë të gjithë qytetarët e vendit tonë ta zgjerojmë këtë blok opozitar. E vërtet që këtë proteste ka thirrë opozita tri partitë politike. Po sot më shumë se kur ka nevojë Kosova për një zgjerim të një bloku opozitar për ta mbrojtur shtetin dhe demokracinë. Pavarësisht ngjyrave partiake dhe bindjeve politike. Sot vendi, shteti ynë kërkon gjithë bashkohemi. Të gjithë ata njerëz që janë të pakënaqur, që kanë motive të ndryshme, duhet të dalin këtu dhe t'ja hekin besimin kësaj qeverisje e cila në emër të popullit po rënon shtetin e Kosovës. Ne ftojmë të gjithë qytetarët, e para se gjithash, ftojmë të gjithë ata njerëz, qytetarët e vendit tonë, të cilët i kanë votuar ato dy parti, dhe ata dinë që votën e kanë marrë me mashtrime, me promtime të rrejshme, me manipulime, të ja hekin besimin që jo kanë dhënë në emër të atyre premtimeve. Askush më shumë se sot nuk ka arsye për të protestuar se sa ata që kanë votuar dhe ndihen të mashtruar dhe të lënë anash nga ata që sot qeverisin e vendit tonë. Sot të ndëruar mish në jeni para rënimit të sistemi drejtësisë. Sot kushtetuta e Kosovës nuk është më e Kosovës. Aja kushtetut është Enver Hasanit, e shkel, e interpretan, e ndryshon, ashtu si që thojnë shefat e tyre. Sot aja kushtetut Enver Hasanit apo penges e ndërtimit demokratik të këti vendi. Ata me çdo kusht duan të amajnë për shtetin e durët e tyre. Ata duan ligjin veç kur t'ju shkërpatyre për shtati. Ata e përdorin ligjin kundër qytetarëve të Kosovës. Ata e përdorin ligjin kundër gjithë atyre që janë kundër tyre. Prandaj ju ftoj, kështu të bashkuar, të vazhdojmë deri në përmbushjen e kërkesave tona. Dhe ne nuk do të dalemi. Ne do të vazhdojmë, ne do të këngulmi. Dhe Kosova dhe vullneti i Kosovës nuk është ai që e prezantojnë bandat. Vullneti i Kosovës është i qytetarëve të Kosovës. Sovraniteti i Kosovës buron nga populli i Kosovës. Dhe i ftojmë gjithë qytetarët e Kosovës që në ftesa të ardhshme të fuqizohemi, të zgjerohemi, të bashkohemi për ta mbrojtur shtetin. Sot të gjithë se nëse mund të jetë vonë. Ne do të japim kohë kësaj qeverie për të reflektuar në përmbushjen e kërkesave të prezantuara. Besoj që është kohë mjaftueshme që ata të reflektojnë në javët që vijnë dhe në qoftë se ata nuk reflektojnë, ne do të vazhdojmë aktivitetin tonë opozitar duke ftuar qytetarët e Kosovës dhe duke u bashkuar e duke u rritur numri që t'i tregohet qartë. Ne nuk mund të mbështesim dhe nuk pranojmë rënimin e shtetit tonë. Edhe herë ju falënderit për protestën paqësore, duke kërkuar të vazhdojmë në këtë frymë drejt realizimit të kërkesave tona. Falënderit. Tash për një fjalë rasti, ftoj kryetarin e Aleancës Pranërinë e Kosovës, zotrin Ramosh Haradinaj. La primera afianzamento.
Ju përshëndes gjithve, kur do që jeni, ka gjithë shqiptarët të Kosovës, kjo e qeveri duhet të shkatruat, me njerë! Jetën! Kjo e qeveri me oke të pasfaljën! Të nderuar protestues, të nderuar qytetarë të Kosovës. Sot jemi mbledhur së bashku këtu për një arsye e cila qëndron në këto objekte. Pra jemi mbledhur se shteti i Kosovës është i kapur nga pushteti. Ne që jemi këtu sot që protestojnë qytetarët e vendit, ne i kemi thënë po shtetit në vazhdimësi. Ne i kemi thënë po demokracisë. Ne i kemi thënë po ligjit e drejtësisë. Ne i kemi thënë po ndarjes pushteteve. Ne i kemi thënë po institucioneve dalura nga vota. Po pse jemi sot këtu atëherë? Kemi ardhur me i thënë jo institucioneve të kapura në emër të votës. Pra ata që kanë kapë shtetin, thirën në emër të votës. Kemi ardhur t'i themi jo ligjit që i shërben disa individve. Kemi ardhur t'i themi jo pushtetit që punon vetëm për interesa grupore. Kemi ardhur t'i themi jo pushtetit i cili nuk sheh dhe nuk ndëgjon për qytetarin. Pra, kemi ardhur t'i themi jo drejtësisë selektive dhe kemi ardhur t'i themi jo pushtetit i cili në përkënd dhe përqesh qytetarin e vendit. Pra, kërkesha jo në është ndryshoni, ndaluni, se ne s'do të ndalemi. Sot kemi ardhur i themi po edhe i kemi thonë vazhdimësi investimeve, i kemi thonë po zhvillimit ekonomik, i kemi thonë po konkurencës së lirë në treg, i kemi thonë po vendeve të punës dhe rritjeve të pagave, i kemi thonë po jetës dhe mirëqenjes për gjithë qytetarët, po zhvillimit ekonomik, por jo fakturave të fryera të rrymës të cilat rëndojnë jetën e qytetarëve tonë, jo korrupsionit dhe krimit ekonomik. Pra sot i themi jo korrupsionit dhe krimit ekonomik. Sot i themi jo monopoleve në Kosovë që po e shkatrojnë ekonominë dhe s'po lejojnë shtres mesme ekonomike. Sot i themi jo oligarkisë në vendin tonë, sot i themi jo aksioneve të pushtetarëve, pra hisës e pushtetarëve në biznese. Sot i themi jo përfitimit në spinë qytetarëve. Ne jemi edhe i themi po institucioneve të pavarura. Ne i themi po informimit lirë e drejtë. Ne i themi po të vërtetës edhe po zërit qytetarë, mendimit lirë, jemi për, por i themi jo kapjes e mediumit.